Rikthimi reshjeve në qarkun e Shkodrës solli probleme në zonat malore. Rëshitja gurve dhe dherave në aksin postri prekal që lidhet me zonën e Dugagjinit u bllokua gjatë mesnatës, ndërsa në orët e para të mëngjesit firma kontraktore e bashkisë Shkodër bëri të mundur hapjen e rrugës e cila për momentin është e qarkullueshme në njërin sens. Reshjet e shiut të rëna gjatë mesnatës në rrugën e prekalit kanë krijuar një situatë problematike sa i takon qarkullimit të automjeteve. E në fakt, për disa orë rruga ka qëndruar e blokuar për është dashur ndërhyrja e firmës kontraktuese të bashkisë Shkodrës për të hapur rrugën e cila momentalisht është qarkullueshme vetëm me një sens kalimi. Banorët thonë se kjo situatë përsëritet sa herë që ka reshje shiu, teksa sipas tyre rreziku është I lartë nga momenti në moment, si pasojë rënjes së gurve nga mali. Po është një vetë natë rënë, rrugë nuk I ka bëku fëqëllim, I ka bëku shiu, koha, që me bëllë dhe këta, të ka sakan mundësi I punojnë. Kur s'kanë të me bërë, rruga vështësi, është peshin e vetë bërë vëllëc, jo këtu për shumë vene si ka vështësi në dhe veta, po nërmala e punë një të rëzikumë, se këtu asë të e më të rëthë qafën, edhe të ratë bini gurë kresë makinë të që ka e prishë, allë zë mënë kërë rëzikumë, nërmala e punë. Rëshitja gurve krijon shpesh probleme në këtë aks dhe nevojitet një investim I madh për të zgjidhur një herë mirë këtë problem. Bashkia Shkodër me mjetet e veta thjesht mund të bëjë lirimin e aksit, por nuk ka mjetet e duhura financiare për zgjidhjen përfundimtare të problemit për shkak të kostove. Ndërkohë shpati I malit nuk ofron asnjë teknik sigurie, pasi është e nevojshme të vendoset një rrjeteli në mënyrë që të pengojë rrëzimin e gurve, të cilët për hir të së vërtetës janë kthyer në kërcënim për ulltarët.